se mena. Me pa me në palestrën Minatore për nisur edhe pjesa dytë mes Trepçës dhe Sigal Prishtinës pas 20 minutave të parë, 39-36. Në përsi arriti ta mbyll pjesën e parë skuadra vendase. Ishte skuadra Prishtinës që e bëri një start shumë të mirë, apo një fillim të mirë. Ku në çerekën e parë fitoi 13-18, të dytën Trepça që fitoi 26-18. Kuptojmë që Prishtina në 12 minutat e para pati edhe përsin deri në 12 pikë, por që nuk e menaxhoi siç duhet. Vazhdimin e pjesës së parë ku edhe në fund Trepça ishte afër ta mbyllte edhe lojën në pjesën e parë me 4 pikë përpara, por një gjuajtje e lirë shënua nga Kakruti e ngushtoi përsin në 3. Tashmë gjithçka gati për nisur edhe çeregu i tretë, shohim edhe peshqet startuese të çeregut të tretë për Prishtinën. Palokaj, Gëtit Kakruki, më pas Wilson Thomas dhe Elejson Zeciri, kurse për skuadrën e Trepçës, Hajrizi, Grant Gordon, Fejgje dhe Aminat. Po ame edhe një nga më të mirët e ndeshjes për skuadrën e Trepçës, Samir Zekiqi, për 13 minuta loja rritit, shënoj 10 pikë, bëj 4 rebounde dhe 2 asistime, kurse Derek Wilson ishte pa dyshim më i daluar i saj përket lojës ofenzive me 14 pikë të shënuara. E të pare tashmë në këtë pjesë të dytë që do fillojnë lojtarët vendas, ku do të jetë Fejgje nga anash që të provojë të luajë me Aminutin. Aminut. Mbrojtë shumë e mirë Wilson, që nuk e lejon dalë si duhet nga skrini Grant dhe në fund e detyron kundërshtarin Grant që e të ketë kontakt i fundit me topin për të fituar posedimin skuadra e Prishtinës. Wilson. Jan Palokaj. Anja Wilson. Thomas. Në fania me i Fejgje. Thomas me fort më do t'ja frot koshet Ljaviz Bukur pasimi perfekt për Kakrukin, i cili e shënon pikët e para nga loja në parket. Në total ka 3 pikaj. Vetëm një pik e diferenca apo e përsia e skuadrës së Trepçës. I Fejgje. Mbrojtja mire Thomas e detyron Amerikanin e Trepçës luaj me Aminat, i cili provon për 3, nuk ka pik, drilon Ajrizi, i cili e vlerëson më së miri situatën, arrindje të topin Aminat, Aminat për 3, Aminat, je 5-0 e Trepçës, 6 për para ata, Jan Palokaj, Kakruki, për Palokaj, Lëviz mirë Palokaj, topin e nxjerr për Wilson, Wilson do anash për 3, nuk ka pik. Zeciri arrin prej grupin për Jobën Mali, lojtarët e Prishtinës e pasi për para për i Fejgje, kupton që çka Wilson. Një super mbrojtje dhe ma fund në fund ja merë edhe faullin i Fejgjes. Palokaj për Lejson Zeciri. Anjer Jan Palokaj, vjen ndim Thomas, të vizë bugës Palokaj, pasimi për Kakruke, nuk shkan për me fat del tome për Derek Wilson. 8 sekunda në akcion Prishtina. Wilson për Lejson Zeqirin, mundu të cilë maj kushin, luan me Kakruke, në 2 sekunda Kakruke, Kakruke, dhe këto mbyllë 24 sekunda të akcionin, një super mbrojtje nga skuadra Trepçës. Që i disi topin të ajë Aminat. Në mbrojtë shumë e mire Lejson Zeqirit, ka faul në duket nga drilën Ajrizi në Lejson Zeqirin. Një topi umbur kë nga në skuadra e Trepçës që është i pari në këtë pjesë të dytë. Ka një mbrojtën shumë të mirë të Lejsonin në drilonin. Qojnë duar të gjata të Lejson Zeqirit që i dhejnë për parësi që nga prapa që largohi topin nga kontrolit drilën Ajrizit. 5-2 kytë që regjë i tretë në dëmirë të Trepçës. Në kanë kaluar
A vërsër 2 minuta 10 sekunda loj në qeregun e 3. Palokaj. Për kak rukin. Anjar Palokaj. Pasimi për kak rukin e nëzirë të benjarë për zeqirin tashmë Wilson. Nuk shkuan kombinimi me kak rukin aminat që vjetë topin nga prapa. Thomas e shtetën hot, arrinë që nëmë në tabel. Aminat. Pik me ranë nga hëtë, në te të bërësia krepqës më e larta për ta në këto 22 minuta loj. Palokaj. Në vizmi Palokaj, në që sëmë distanë gjuatja, janë Palokaj. Rënë që nënë. Arin Kryon, i vetëm hapsiren dhe viz bugur me topin e duar. Në pas për qëlluar në tjeder gjuatja që për Palokaj. E këto ishën edhe pikët e nënta. Grant për Gordon. Hajrizi, është të lirë Gordon. Nga thruar Hajrizi, qëtër topi umër nga drilon Hajrizi, qëtër mbrojt e mirë nga drilonin. Endimaj ka krukik së të ra dhe lesën zëqirin. Shkën të kur të ullet për të lën vendin. E Dardan Berishës dhe tjetë ka krukik. E me njerë, me të inkuadruar Dardan Berisha, do inkuadruat edhe Mikailet Mushve që ka detyren e veçan për të markuar gjatë gjithë kohës Dardanin. Arrejdi të bëjnë një mbrojtë të hatashme në Berishën e Mikailet Mushve që jo dhe rasi shojmë Dardan Berishën për 9 minuta lojt që ka 4 gjuajtë për 3 pik, as njëre nuk e ka shënuar dhe është endi i papik. Janë Palokaj, pasimi për Berishën. Berisha, djerohet dhe kësaj radhe shpizën apsiren për qënuar pikët e para. E bje në mbrojtje në atë situatë, Mikailet Mushic. Aminat, një 4-0 e shpejtë, si gaj për shpinës për ngërtuam nga tërë në 4 e bërësin e trepqës hot. Shdoj pasimin për i fejgje, të me qërë devijuar, Mushic i papinguar në keqe shrut për 3, nuk ka pikë. Wilson me rival në mbrojt e pasime për para për Thomas. Berod në topin Thomas i pabenguar Palokaj. 7-0 seria Prishtinës, time out i është i Ljubomir Minqev. 26-25. Një loj shumë e bugur nga Jan Palokaj në qeregun e tret. Palokaj që ka rritë që në 5 pik në këtë qereg dhe në total ka e 14 pik janë Palokaj, Ajax Saka dhe Wilson edhe që janë edhe kësha shënuesit bëtë mirë në ndeshe. Një pauze shkurë të për të kryet prapë. Të atyrën nga kërët rajnirë Fejqës Minqev, 26-25 tobe që do tjetë me vendasit. Një paracitje të e të mirë nga Jan Palokaj, i cili njësi këtë seri të skuadrës Trepqës në Ilçadës të Prishtinës në Këqerek. Një 7-0 seri atyre. Grant Hot Brojtja mire Thomas i Fejqë. Pak apsirë për të. Në shojnë Brown për i fejgje në presion të kosë për vanë gjuajtë e për tre. Nuk ka pikë Brown me rebound në sojnë. Pasimi për hot, eziton në gjuajtë e hot. I fejgje për Grant. Arin mashtron një kundërshtar, ka shkelër vijen dhe dhe tjetë të bi umbër për skuadrën e Trepqës dhe mundësia për trimare dhe për sinë.
ekipi si galë Prishtines, se një përsi që nuk e po për më shumë që se 7 minuta në parket. Thomas për Jan Palokaj, nuk i ndoje, ka minut. Palokaj. Wilson. Thomas i papenguar, provon për 3, nuk ka pik. Grant dhe Hot që luftoj në fund. Arin Martovin Grant, Mushic. Doj rritin në vrapim, shërben për Hot. Një pasim një aftë rëzik shumë Hot. Them për Mushicin nga anas për 3, Mikaile. Mushic tjetër treshe. Në ti posedime tashme e bërësia e skuadrës e treqës. 8 pik për Mushic. Wilson, apo Spani Thomas, i cili lufton në i fejqe. Thomas rotullohet, përdor tabelën, nuk ka pik. E për të tjetë një gjuajtje e lirë për, dy gjuajtje tjera kërkaj falje për Dustin Thomas. A, duke dhe qartë faulli, tire në kontakt me dorën e në Tomasit, poati në të toati fejqa, për duajtë për të kërën në parket Samir Zekiqi. Thomas ga për në gjuajtje në partë e lirë, ende për qënua një gjuajtje. Nga vija të lirave 0-4 dhe rritash Dustin Thomas, në total ka vetëm 4 pik. Ka dhe 3 asistime, pa merë njaftë shumë vëmendje të këmërujtja e trepë që se në kësaj radhe ka vonë Thomas, 0-5 në vijën e të lirave. Aminot. Hot, ja vizë bugur, përdur të apine, nuk ka pik, por e përmison. E lajtë që a i fejqe, aksion e dhe më i bugur i ndeshës dhe rritash. Thomas. E for Thomas. Përdor brilin. Ka një gabim teknik për simulim. Për Elijah i fejqen. Shumë sa janë pranuar pikët për Thomas e natë situat. Dhe rishqyqojnë tashmë gjistaret. Situatën mes Thomas dhe i fejqe. Thank you.
por tashmë vendimin final të gjyqtarëve Uglari dhe Goshi. Pasi që ishin afër edhe për ta parë nga përsëritja situatën mes Tomasit dhe Zemencem dhe ullet i Kejgje. E do tjetë vetëm një gabim teknik shkaku i simulimit për i Kejgje dhe do të gjuaj një gjuaj dhe tirë Jan Paluka dhe topi do vazhdoj tjetë me Sigal Prishtinën. Nuk pranohen pikët për Dustin Thomas. Online nga anash skuadra Sigal Prishtinës do vazhdoj tasme për 14 sekunda tira në akcion. E gjithari Gashi që ishtë is pjegon situatën dhe arsujen se për qëfar është pyrur vetëm një gabim teknik dhe pse nuk jam pranuar pikët për Dustin Thomasit dhe spjegon këtë gjithari e kre trajneri të Murat Rilge. Pas më të Berisha nga anash për qëtë një bashkëtar në parket. Wilson për Zekqirin, i patenduar, provon trish, nuk ka pik. E, në fond lufton, Pushic, e, topin e ka në kontrol dhe Aminot. Bete në 6 e përsia, falin në 5 e përsia e Trepqës, 51 me 26. Grant. Pushic. Ja në fauli, Dardan Berishës. Aki, është vetëm faul i pare i por i skuadrës e Sigal Prishtinës për dalim që e skuadra Trepqës ka 4. Ullet lejsonë për të azënë vendën e ti vëllau ti jetë miri. Grant. Hot. Pasimi për i Fejgjen, kanë kaluar 24 sekundat e aksionit, jo të momentshëm. Wilson. Dimën dhe Thomas në fund qërëpen për Perisha. Vazhdan që ndroj pranë Mikailet Mushi që detyron Dardane që dirot me topin Thomas. I papenguar, ka shkelur vijen, do tjetë dyshe kjo. Për topin nuk shkon brenda, Berisha me rebound në sol. Në nxjerë topin jashtë për Jokvin Zekqirën dhe ka shkelur vijen Dardane tjetër dhe pi umën gaj. Fejgje për Samir Zekicin, Aminot, Hot. Pasimit i është devijuar nga jetë mirë se qiri, topi do vazhdoj tjetë. E për skuadrën e Trepqës, edhe 10 sekunda duhet qëndrojnë për para ata. Zekicin për Brown, Brown për Hot. Hot nuk reziston në mbrojtjen e Berishës, nuk ja dhe të shënon nga gjuatja jashtë për në mitrit. Wilson, Berisha, fatë pranë ti. Berisha, arim të dirohet, përndzirë të topin të Palokaj, Palokaj, për Berishën, që arkullon bugur të topin skuadra Prishtinës, Dardan Berisha, më në fënqënën, të reshën e parë, 51 me 29, 2 minuta e 12 sekunda për të luajtën e qërekun e 3. Zekici për hatë, lëne për një me Berishën, në njerë hatë, pasimi për Zekicin ganash, për të përgjigje Dardanit e banë. Samir Zekici, 54 me 29. Thomas. Një për një me Brown, e fort Thomas. Zer Tobin Jash për Berishër.
Dhe nga mbrojtja Mikailet Mushic. 5 pik me ra nga Berisha. 54 me 51. Një tjetër dritar Berisha në pjesën e 2 pika tjeshtar. E gjitha qënuara në këtë qerek. Grant. Mushic. Dhe nga skrini. Për treshë në antë Mushic. Tjetër treshë nga Mikailet Mushic. Ka dhamë Berisha. Pa pranë Mushiqe. Berisha për Thomas. Fak prerje. Qfa në vizë e bugur nga Wilson për qanë mbrojtën e trezës. Pa Lukaj. Nivel i lartë i lojës nga Derek Wilson. Se si më mërë gjithë vëmendin e mbrojtës e trezës për të nëzirë të linë. Pa Lukaj. Një pasim që intercepton Wilson për jo për dhamon në pësëtim trupin. E drida në Arisit që këdhe në parket do ullit Aminot. Paracitje perfekt dhe dritat nga Jan Palukaj, e cili ka 16.33 të shënuar. Mushic. 8 sekunda. Zekiqi në një aprapa, mbi Berisha. E fort gjuatja, ma dje lartë për shënuar. Jetë mirë Zeqiri në kundër shpritje. Zeqiri, ka falë në stonë. Super mbrojtje djedën nga Mikailet Mushic. Ja, njerë me ndosje për sakrifikuar trupin e ti dhe për pritur për plasin e jetë mirit Mikailet Mushic. Në qërevi 3 që për bëjën tjetë i barabar 18 me 18. Adam Grant. Ajrizi. Zekiqi, edhe një tjetër mbrojtje mirë nga Lejsoni Dardani, ka topin kundër zbritjes të Prishtinës. Një faul i Mushic. Faul e bërdën skuadra e Trepqe, sandaj dhe tjetë të drejtën e dy të lirave Dardan Berisha. Ja njerë kontaktin e të Mushicin. E kërkaj edhe faul e të Mushic për ndalur e kundër zbritjen e Prishtinës dhe për shpesuar që të pakten mështë ja dalë shënoj në njerën prej gjuaj dhe tjera Dardan Berisha. Ka banë në të paren dhe tjetë një vendimi mirë a i të Mushicit. Shana në të dytën dhe isha 57-55. Gjithë kua e mbetur duke që dhe tjetë me skuadrën e Trepqës në këtë qerek të tretë. Grand për Zekiqin. A njerë Adam Grant. Mushic, edhe 6 sekunda. Lojën e për një me Berishën. Levis Bugur të Mushic ka faul të Dardanit. Një faul të ti menqër duke ditur që kanë faul dhe për dhenë lojtare dhe Prishtinës. Vetëm faul i 3 dhe kipor kër i skuadrës Misafire. Në shumë edhe krosovre në të Mushic edhe të reqën për nga Fanella nga Dardani. Mushic, arrinë martron Paloga, në provon për 3 shkurtër. Zekiqi, arim shtyn tome për të Mushic, për nuk mjafton koha. Edhe mbyllet 57-55, pas 3 qerekëve të parë. E një qerek i 3 që fituan minimalisht nga skuadra si ka Prishtinë 18-19. Një paracitje 8 e mirë nga Jan Palukaj me 16 pik e 14 ka Wilson. E Berisha me 8 pik që të gjitha që shënoj në qerekun e 3. E në anën tjetër të Mushic që shënoj 2 treshe në këtë qerek të 3 dhe një loj e mirë edhe Zekiqin me një treshe. Për pa ashtu edhe hot në fillim të qeregu që arritit vrapoj një tjetër treshe. Një të shkaputim e një paus të shkurtër dhe për të këtuar më pas me vazhdimin e komentimit të qeregu të 4 dhe të fundit. Thank you.
Nisë dhe Qerevi 4 dhe i fundit, ka një shtyre të Palukaj, apo do tjetë një gjykim si simulim kë i Berishë, ej, Hajrizit. Ja, banka e tripë që se nervozuar. E ku është dënë edhe një gabim teknik gjithashto dhe për drilën Hajrizit. Shojmë edhe njerë kontakti mes Hajrizit dhe Palukajt. Edhe pse duket që ka hapur krahun, janë Palukaj, ka pasur në shtyre në Hajrizin. Palukaj në një tjetër gjuajtje nga e teknikja, rrinë të shënon. Kënë që Palukaj tashmë ka 17 pikë dhe vazhdan tjetë i pak avueshëm në gjuajtje për 2 pikë dhe në ato të lirat. 2 për 2 në gjuajtje të lirat dhe 3 për 3 në ato për 2 pikë. Vetëm në një vërësia të repësës, mëtësia për trimare, vërësim Prishtina, një pasim perfekt i Berishës për Thomas. Brojti e vëndshme e Andrew Gordon, i cili detyruar dhe ta fauloj. E Dustin Thomas në shojme o njerë se ku futobin Dardan Berisha. Një pasim briljant për Thomas. Arim shëna në gjuajtën e partë të lirë më në fundë. Në të dytën nga banë, bedë rezultati barabar në 57. Adam Grant. Sekiqi. E për, trilon Hajrizit. Hajrizit e Vizbukur. Hajrizit kërkon apsiren, provon dhe bërtimi, ka një faul të Tomasit. E do t'jen dy tira. Në cili, Hajrizit kërkon që të thirët më heret fauli dhe sot që është një në tiri e vëndshme kjo nga gjyqtari Goça, si dështë tjetë në tiri e qëluar duke tjetë ajo. E du tira do tjenë për drilën Hajrizin, i cili me gjuajtur gjuajtën e parë të lirë. E kërkan me njerë edhe time-outën kërë trajneri Bilge. Gabon në gjuajtën e parë të lirë. Hajrizin betën e kuotën e në 11 pikve nga 5 të ntime e të provuara vetëm dyre ka qeni sakt Hajrizi. Ka dhe që nëmë për primar e përsin skuadra trepësit duke që ka anulluar e time-outin e tyre kërë trajneri Murat Bilge. Jan Palukaj për Dardan Berishën. Berisha pasini për Thomas i kabuar Adam Grant në këndër zbritje. Grant mbi Palukaj në shtynë shumë tubin, jef shumë kurs të ka pikë Wilson on e tjetër, që është endi i papik në pjesën e dytë, shërben për Thomas, Thomas në gjusën distans, nuk ka pik, asaj nuk shënon, Grant për Hajrizin, Matek, në fund dhe do të bëj pasimi për Gordon, një shtyrje nga prapa, e jetë njëzë shirit, e ka faul për Andrew Gordon, dhe tjenë dy tira për të, Gordon, një nga paracitën më të dobëta, në këtë edicion nga aj për 30 minuta, loj ka vetëm 2 pik që nuara, asë një rebound, 3 toba kumbur, patit e lasha qysh në natë, të dhe në të qeriko të parë shkaku i personaleve. Të të një tira për Gordon për irë të parë në vjenet e lirave. Në në qënon. Në gjithur dhe në gjuajtën e parë të lirë për të zeruar në dy e përsi. Sakta në në dhe dytën. Tash më do e marë time-outin, Bilge Prishtina. E cili nuk duke që ka njësër mirë që regën e 4, vetëm një pike që nuar. Andaj edhe këtë fakte ka kuptuar edhe trajneri të cili tre pitare. E ti në pankin për biseduar me ta. Një pauze shkurtë për të këtër pra.
për para dhe impaktin e këtij timeout-i për Sigal Prishtinën nga trajneri Bill Gates, 60-57, vetëm një pikë e shënuar nga skuadra e Sigal Prishtinës në këtë çerek të parë, falë 2 pikë shënuara. Thomas për Dardan Berisha, e ka pranë Hutin. Berisha mundohet të ulmaj koshin me të majtën, blokohet e vënë për blokada, apo jo, ka qenë e regull, ty herë madje blokon Andrew Gordon. Grant, pasimi për Gordon, nuk ka rinë ta kontrolloj, a i loja që ndalet. Në mbidhet edhe dyshja e gjistarve, Vlari dhe Gashi. Njerë Asimi Gordon ishte aj vetë që kërkoj topi në felsi të kushit. Apo në fond nuk pranoj pasimin e Grintit. Palokaj, sa bugur lirohet, ka një fal nga prapa Zekicit që e faulon. Shohen sa ka qenë në momentin e gjuajtjes kur është fauluar Palokaj, si pretendon aj, duke që ju si pas gjyqtarit Goça i cili thiri në këtë fal në favor të Palokaj. Ta shojmë njerë faullin e Zekicin në Palokaj. Thomas lëfton me Gordonin, nga fërësia nuk ka pik, Wilson nuk ka rinë mari bandën në sënë. Një lukë që fitohen nga Aminot. Hot, hapsira është për të, eziton në gjuajte. Preveran të uaj me Drilan Ajrizin që ka pranë Dardan Berishën. Vën lojën e ti. Apo stilin e ti të lojës për përdore shpine nuk shënan Ajrizi, ka marri bandin e sëmë Sara dhe faullohet dhe tjelë dyftira. Apo drilon Ajrizin. Apo anë dhe ma erit, preveroj të bënd televizin e ti. Të ti të pëjmë së miri drilon e të afruhet. Pran kushu duke përdore kurësën në shpine, më pa të rëtëdohet për cilmuar për para. Nuk t'ja dojle që nënë, por ishte mirë i mendote për t'marë edhe reboundin e sojt. Për me t'marë reboundin tashmë. A i ka dhe drejtin e dy tira, pas ju faulua nga Thomas. Dhe ullet Grant, Mikailet Mushic në vend të ti që inkuadruhet. Vardan që ndrojt dhe qëtë kohës pra nda vdanit. Dhe aban Ajrizi, nuk ka shkuar sot loja nga të lirat për të. Ajrizi cili nga 7 tentime ka shënuar vetëm 3 herë, më pak se 50% efikasitetit e lirave. Eksarave shënën për të mbrir në 50% saksia ti nga vijat e lirave. Jan Palokaj. Pasimi për Dardan Berisha, Mushic pranë ti, Berisha sulman mjaft mirë koshe, për nuk shënën. Ajrizet Mushic as njëre që nuk tja dalin të marin, e të opin duke që të është dëmtuar Mikailet Mushic, madje e duke në dhimbje të mëdhat Mushic. Për parë dhe njerë nga parseritja se qëfar kanë gjarë me Mushicin. Në shpesojmë që mështë tjetë asgjë serioze, nësepse Mehmet Mushic në parket loja është vërtet në nivel tjetër. Sidomos ato duelet me Dardan Berishën si në sënë dhe në mbrojtje. Në pojmë të ndeshë edhe më të bukur. Nga shojmë anë janë nga përseritja. Këtë Mushic gjatë gjithë kohës nga prapa e ndjek Berishën, i cili nuk ka rinë që në lejap e më pas në rënje, duke që nuk ka shkelur si zduhet ja edhe njerë reagimit Mushicit. Sa mund të vazhdoj për momentin, jo, nuk mund të bëjecen si s'duhet Mushic. Ja, shojmë të edhe efekt production. Ja, për edhe pamjet më të mira në shkeljen, jo, si s'duhet e të Mushic, duke që kopshën e majt. Aty ka të lashe. Berisha, është tërë Grant. Pasime shumë i bukur për Thomas, pik të leta. Se si merë vëmendin e mbrojtës e trepqës. Dardan Berisha për të nëzirë krejtë të lirë. Dustin Thomasin e pa të lashe që shënën pikët e radhës e qendrë e Sigal Prishtinës. Drilon Ajrizi. Aminot.
Arizi, pasimi për Zekicin. Zekici për Hod në balore, për tre shanon, 9 minut. 16 e 4, 15 e 9. Dhe 7 minut aloj në qëregu në 4. Jan Palokaj, për jetë njën zeqirin. Anjer Palokaj, brojta shumë e mire Hod, për pak munduhet të jaman nga prapa Hod. Gabon e pasim Palokaj, Adam Grant, pik të leta. 5-0 seria, pak shpartu e Erminatori. 16-16 me 59. Ja Palokaj. Mbrojtë e mire hot. Arin të rohet duke që të pyër me zëqirin. O, oh, Dardan Berisha që falë vizë për tre. Nuk ka pik. Tordën me riban në mbrojtë. Adam Grant. Ullirit me në kërto e një aksion në mirëfild. Grant, triplimet e ngaj. Grant, me një aprop, ambi zëqirin për tre. Nuk ka pik. E, Berisha. E që ujtë dobin të këtyr prapë nga tabela. Thomas për Palokaj. Apsirën e ka Palekaj, preveron të uaj me Tomasit që sulmon apsirën. Dhe ndajve me faul nga Andrew Gordon. E do ullet duket Palokaj. E për të këtyr në parket. E Derek Wilson i cili nuk ka shënuar asë një ping në pjesën e 2-14 i shënoj. Në pjesën e parë i hishtur e ka qenë në... E pjesën e dytë gjithashtu nuk është që ka provuar shumë gjuajtje Wilson. Shansa radha në gjuajtën e parë të lirë. Dustin Thomas pika ti e 8. Nga 8 tëmtime vetëm 2 herë ka sënuar. Elën e të 3, Elën kësa radhe i sak 3 herë. I sak në 9 tëmtime Thomas. Në momentet më të duhur për mështë të 3 për 0 në përsi arim që 9 2 herë. Gordon pret hapjen dhe dalën nga skrinit të Amin Hotit. Pasim është për të Hajrizi. Davis Bukur, Hajrizi. Preferon pasimin e tëllësi për Gordon, Gordon në mesin e dy kundërtarve, Gordon ka faul, dhe tjenë dy tira për Andrew Gordon, e të mesin e qiri i cili pretendon që Andrew Gordon ka shkaktuar gabim në hapa. Do nuk me ndojnë ashtu, e dyshja goqa edhe uglarit të cilit ishin në hapa. Rjallë një, e duelin e zëqirit, indimuan nga Thomas për të mbrojtur Andrew Gordonin. Gordon nuk do t'jen dy tira për Andrew Gordon. Nuk ka qenë në momentin e gjuajtjes kur është fauluar. Hot. E sa të qirin një super mbrojtje t'i në të. Hot për Grant. Edhe 6 sekunda. Grant. Në presion të kus. Grant. Mundohet të filmaj kushën bizë e qirin. Një gjuajtje shumë e kashtir. Arrin të qoj Branda. Adam Grant. Wilson. Zanë baj të obinaj, pasimi për Berisha. Berisha një për një loja me i fejqe. Tashmë, një faul i men që ri Grantit për mësë lënë që të shënoj pik të leta Thomas, por kalën zdo limit të faulëve ekipi trep që sa ndaj dy tira dhe tjenë për Dustin Thomas, i cili pak më ere të shënoj dyer në dy gjuajtet e provuara. I duhet një pik për të mbrinë në kuotën e 12 pikëve. Për në kuotën e 10 pikëve, Gabon Thomas, për të bërë lejtari i tret me pikë dyshifrore për skuadra dhe si kalë Prishtinës. Për momentin nuk ja del, ka një tjetë mundësi. Thomas, i cili ka edhe 4 asistime. Sakte në të dytën, 10 pikë për Dustin Thomas, 70, 60, 68 me 62. Vetëm gjatë të para, skuadra vendase, i fejgje,
Pasim i rëzikshëm për Grant, tash me kohë Hajrizi, të qetësoj gjithë shkaj. Hajrizi, shë koridorin, për mrekulli bën dhe bërtimin. 3 lënë Hajrizi, 15 pikaj. Derek Wilson. Far Kanxhar, duke që ka një faul të Amin Hutit në Tardan Berishën. Nga gjojtësit më të mirë që ka Sigar Prishtina. Dhe ke një mundësi pa shpenzuar kohën. E të ngushtoj e përsin e Tripqës. Shana me gjojtën e partë e Lirë Berisha. Në pikaj. Në dhe ka stetë jullet në lojën jashtë perimetrit. Nga 6 tentime ka shënuar vetëm një herë për 3 pik. Serave 2 herë shënën. Nga 2 të përvuara nga vijat e lirave. 70-64 dhe 4 minuta e gjysme për të luajtur. Adam Grant për Samir Zekici. Hajrizi dalet, provon për 3, nuk ka pik. Mehmeti mësë njëri i vendurë të përnëmarë topin e kryen brav. Wilson. Wilson shë koridorin, provon dhe përtimin. Ka faul, pikët pranohen. Për Derek Wilson, në qëfar momenti zhënën pikët e para. Në pjesën e dytaj. Në njerë do të rast edhe time out. Krye trajneri Lubomir Minqev. Në kanë ndajnë sterin pozitive të skuadrës e Sigal Prishtinë. 70-66. Në një gjuaj dhe lirë dhe da ketë Wilson. Pasi që këthejemi nga time out i skuadrës e Tripqës. Dhe gjo është da një gjoj dhe lirë për ta ngushtua me një posedim dhe është ta e përsin e Tripqës e ka mundësin Derek Wilson cili ka 6.000 pikë vetëm Palukaj ka më shumë saj mundësi për të barazuar saj për ketë pikëve të skuadra Sigal Prishtinës dhe një herë është janë edhe për shëshënuset më të një nëndeshje Palukaj për momente që është me 17. Shonon Wilson. Va men shumë Hajrizi në ardhe në jetë mirëse qirit. Hajrizi. Hot. Për Grant. Në 4 sekunda, Grant shkon mbrojtje, mire Thomas, Grant shkon vetë, blokohet. Wilson në kundër zbritje. Perisha, me pranuar dubin provon për 3, nuk ka pik, por jetë mirë se qirin, bo skuadën për para, duke që ka faun në sujt, të Derek Wilsonit. Gordon këthe në parket, për të ullë, Rifejqe. Apo pas ka që, jetë mirë se qirin, a që ka bërë një shtyrje në Drevena i Rizin i cili tash më ka, 2 lira. Jo edhe nata më e mirë nga kjo pjesë e lojës për i Rizin, vetëm 50% efikasitet. Shënëm të rrave në të pare.
sagt Herr Riese. Thomas. Wilson. Për Berishën, arin mashtër në grantin, shkon dhe Dardan Berisha një floater, nuk shona për e përmison. Dustin Thomas, 72 me 69. Zekiqi, për Grant, Hajrizi. Pasimi për Gordon, në mesin e dy këndërshtarëve, jo e vëmendshëm Gordon, por fati ti mirë që ka faulua me të jetë mirë Zekiri dhe do t'jenë dy gjuajve tira për Andrew Gordon. Vëdruat edhe Brown për të i kuadruar. Pes personale për Jetmir Zeqirin. Parën Gordon e cili ka vetëm 4 pik të zhuat e pare ti e gabuar nga vijat e lirave në fakt interesant vetëm një rebound i man nga aj e të dy për një sam Gordon për të quar e përsi në dy posedime Thomas do kaloj gjithë në fushën i vetëm Wilson që bënë apjen topi është me të nuk i ndohet Adam Grant. Wilson. Thomas. Në catch and shoot për 3. Jo me fat. To bërë dhe doli Ajrizi që ka reboundin. Adam Grant. Hot. Grant. Lizmir, Grant, pasimi për Hot, edhe 3 sekunda, Hot, provan e gjuajt e të vështir, nuk ka pik, edhe në fund, i fundi që kaluaj tërme Medi, kope do vazhdoj tjetë me treqën për 14 sekunda tjera. Grant për Hot. Pra në ka Berishën. Hot edhe 4 sekunda. Hot në zirë topin jashtë. Brown për 3. Në qëfar momentit të në treshën. 76 në 69 2 minuta 9 sekunda loj. Cleveland Brown. Qëfar treshë. Në qëfar momentit. Ja shojmë edhe njerë se si merë gjithë sytë mbrojt e sësi galë Prishtinës. Aminohet për të nxjerë të lirë me një pasim në baseline, Cleveland Brownin. Për parë se a ka forcë, skuadra si galë Prishtinës që të shkri e përsin e trepë që sprej 7 tikëve ku kam bjetur 2 minuta lojë. Palogaj për Wilson. Grant pranti. Berisha. A do në maljojnë e doraj. Berisha në zirë të minat për Palogaj. Palogaj për 3. Ka faul 3 të lira. Për jam Palogaj. Një faul jo i menë që nga minot.
shojmë njerë dhe bërtimin e Berishës në më pas pasimi I ti për Paloka në cili është pauluar me këmbën nga Amin Hot e sa ishte në ajer duke për gjuajtjen po atë kontakt në këmbën e majtë të Paloka duke më slenë bëja dhe rejnë si shduhet që nëndët e pare njën Paloka 18 pika aj kusha qënua si më I minë në ndeshje Don Tjedi pa gabuar 3-3 në të lira Sajra dhe gabon Paluka I shkurëtër Shona në të tretën Paluka I Gjeri sa nga tritë provuara 76, 71 dhe 1 minutë 28 sekunda loj Grant Gordon për Zekicin Zekicin për Ajrizin Ajrizi Pasimi për Andrew Gordon është rrit Brown Gordon shko vetë me një hook shot Nuk ka pik Brown mundot të përmisoj nuk ja del Palokaj Nuk ngute duan prapa me Wilson Wilson që këtën tupi për Palokaj Doj ritmin e vrapim Palokaj shë koridorin Prova pasimin tas në për Thomas Thomas B. Gordon Bukur nis Prishtina pas time out Darin Shonan Thomas Një 4-0 për të kushtuar në 3 përsia 1 minutë e 10 sekunda loj Jo e që ndajle shuajnë për qëfar arsye që në parket patin e pjesë të parë brillante me dhe ti shënuar akurse në të dyken dhe të më një treshe e ti e shënuar Ajrizi pasimi për Zekicin Zekicin këthem për Ajrizin në 4 sekunda Ajrizin shkonde në brojtja mire Tomasit Brown në këshënon por Gordon me një rebound në stojnë në pik të lida për brillon Ajrizin Doja që ndalët në një tjetër time-out të Sigal Prishtinës, kërët Ranieri Bilge. Kërgën tiket oferë një lejtare dhe ti, 26 sekunda, kam bedur për të luajtur. 5 për para, 3 për qashojme njerë, pasimin e bugur të Gordonë dhe I haruar në nënkosh Grilan Ajrizi, I cili shënën pik të leta dhe e për të që janë edhe pika e ti e 19. Në 26 sekunda për të luajtur në këtë atmosferë briljante. Në trepë që akoj e përsim për I 5 pikve për të aparë se është dhe mjaftuash në kjo kohë për skuadrën e Sigal Prishtinës për mbyllës këtë e përsi. Edhe Aminat Shkogri 5 personaleve që është arguar. Thomas për Wilson. Dardan Berisha, Grant Pranti. Berisha. Javiz Mir, në një gjuajtë të vështirë për tre Berisha, e for gjuajtë nuk ka pik, Brown me riba në mbrojtje, në ngudet Adam Grant. Ajrizi. Ardën baj, topin drilën Ajrizi, të rriqet prapa, nuk paullohet Ajrizi. Ardën Mjell Konaj, Ajrizi. Pasimi për Zekicin, për nbydur lojën, Samir, Zekicin jo, Grant me riba në solmë dhe mund temi që Trepqa dhe më teja frohet
E drejt fitores për duke që Grant ka shkelur vijën. Edhe tjetë topi me skuadrën e Sigal Prishtinës. Mehmeti do inkuadrohet, festa ka filluar në palestrën Minatori. Palukaj për Thomas edhe 7 sekunda, ka faul dhe mënyra më e mirë për ngushtuar e përsin. Skuadra Sigal Prishtinës duke më shpëzuar kohën është Zuajdet Edira. Çfarë momenti ka aty tira. Thomas edhe 7 sekunda për të luajtur. Shënon në të parën. Anët e dytën i Sak Thomas. Hajrize, a do faulohet, po. Dhe 4 prese 8 sekunda. Kanë vjetër për të luajtër, Hajrize që ka mundësin që të pakten që nëj njerën që mës të lejaj mundësi e skuadrës e Prishtinës se brenda 4 prese 8 sekundave të siguroj të pakten edhe overtimin. Apo kohën shtes me një treshe. A për e parë në parket e dëshojmë lojtarë me numrin 0 të Trepça. Dhe fjallë për Anes Gashi. Sa në të parë në Ajrizi. Shmojnë në gobertajmin. Kale. Reagimi drita në Ajrizit, drejtuar të fazëve të Trepçës. E që dhe tjetë të mire drilonët me 90 mijë. Më i daluar i në ndeshje. Pasime për Palukaj. Dhe qëto do mbyllë 80-75, Trepça që shujon fitorin e 4. Në 5 ndeshje të para, ndërsa Sigal Prishtina që njëftohet edhe me humbjën e 2 dhe të parën si Misafire. Një ndeshë e tjetë interesante ku skuadra Prishtinës në pjesën e parë patën e përsi prej 15 pikëve e për në fund Trepça që në fund të pjesës e parë arritë të mbyllë me 3 pikë pjesën e parë në fund në dyqeregat e tjerë të 3 dhe të 4 të arritë të mbaj një përsi konstantën prej 3 dhere në 5 pikë ku edhe 80-75 në mbyllët pas 4 qerekeve apo pas 20 minuta. Më i daluar i Drilon Ajrizi me 90 pikë, po një loj shumë e mire dhe nga Samir Zekici nga banka me 13 e paruar dhe kontributin e Amin Hot me 9 pikë, 5 rebound dhe 5 asistime. Në anë tjetër të Sigal Prishtina, Wilson me 17 pikë, Palukaj me 17. E qeshen më daluar i saj bërket pikëve të shënuara, kurse nga banka Dardan Berisha rritje që 90 pikë. Ne do jemi prapë së bashku me pjesën e intervistave ku dhe tjenë edhe ty protagonistët, ty trajnerët si Bilge dhe apo dhe tjetë Andena Shisha me shumë gjazë dhe gjithashtu edhe Ljubomir Minqe. Për të dëgjuar pas pak.